Ndërsa lufta që Rusia ka nisur ndaj Ukrainës është në ditën e 8 të saj, në tregun shqiptar ka nisur të reflektohet një tjetër rritje e çmimit të karburanteve. Një litër naft po tregtohet këtë të njëjtën me 198 lek, me një rritje prej 5 lekësh, pasi në fillim të shkurtit ishte në vlerën e 193 lekëve. Të njëjtën rritje pësoi dhe çmimi i një litre benzin, që ka kapërcyer në nivelin e 199 lekëve. Por ekspertët thonë se tregu ynë nuk duhet i kishte ndier kaq shpejt efektet e luftës, ata flasin për çmime spekulative nga ana e aktorëve në treg, duke përfituar nga situata. Në fakt nuk duhet ndikonte kaq shpejt, po të kemi parasysh që rezervat e detyrueshme në bazet ligjit shqiptar, qoftë për naftën, qoftë për gruën ose për miellin, duhet ishin të paktën për një periudhë 3 muajore. Ka edhe elemente abuziv, sepse ne kemi parë dhe herë të tjera në rastin e Shqipërisë, apo ndodh një ndryshim çmimi brenda javës, ai reflektohet edhe në Shqipëri. Në këtë situatë, qeveria sipas ekspertëve duhet të kontrollojë tregun për të luftuar çmimet artificiale dhe për të mbrojtur shtresat në nevojë. Janë disa masa, ndoshta më urgjente që kanë bënë me një mbështetje ose disa paketa sociale, pra për shtresat më të varfra. Mund shikohen disa ndërhyrje më energjike në lidhje me riorientimin e biznesit shqiptar, importeve dhe eksporteve në disa tregje që s'kan qenë deri tani tradicionale. Prej pak kohësh, tregu i karburanteve është në nënhetim nga autoriteti i konkurrencës për të kuptuar nëse çmimet janë të drejta apo jo, por nuk ka ende një rezultat.